Buçi më Po, se bu mbaj mend. CH CHI. Bu CHI. E, po. Podcast. Këshilla për zonjat që janë që e Në kanë menopauzë. kaluar menopauzën ose janë në menopauzë, nuk e di tani, si më thënë, që janë fikur llampat. Shëndet akne dhe qime. Shumë keq tingëllon kjo. Përcaktuar që femra mos jetë unike, por të jetë copy paste me mollza, me buzë, me gjoks. Prandaj atyre nuk i funksionojnë, po themi, dietat normale që bëhen, sepse pa rregulluar insulino rezistencën, ajo dietë siç i more kilet, siç i humbe kilet do t'i rimarrësh. Buçi më Po, se bu mbaj mend. CH CHI. Bu CHI. E, po. Dhe ja ku jemi përsëri, mirë se erdhët. Mirë se të gjetëm. Mirë, shumë bukur, mirë se dashur, ju po shihni Buçi Podcast, kështu që kësaj radhe do të keni parasysh një vëmendje akoma më të madhe se sa herët e kaluara dhe mos harroni like, subscribe dhe gjitha të tjerat pastaj më vonë. Po përshëndetje, si jeni, tek jeni, ç'a bëni? Mirë jemi, mirë jemi. Mirë. Njerëzit tashmë e njohin Luanën, Luana tashmë mikeshë e podcastit dhe një nga kostaret e kompetenteve. Por Adia është figurë e re, të paktën për ta të mit, normalisht se audienca jote është shumë herë më e madhe, mbase më shumë fuqi do marr unë nga ti, po që kush është Adia? Se të kemi edhe në mes këtu, në ekran. Duhet ta prezantoj unë veten. Po zakonisht më mirë ashtu Apo i do bie, kështu që fillosh ti? Okej. Kush është Adia? Në fakt, Adia është një profil shumë i hallakatur, sepse e kam filluar karrierën time profesionale si një bankiere. Kam punuar për 16 vjet në bank dhe vetëm në muajin shtator të këtij viti jam larguar. Pasi pjesa e health coaching me të vërtet u bë intensive dhe interesante dhe unë ndjeva atë thirrjen e brendshme që duhet të kaloja në një gjë time, ndoshta në një biznes timin, pasi kam edhe plane të tjera për në vijim. Kështu që gjatë gjithë këtyre viteve unë kam qenë një bankiere, mendoj e suksesshme, pasi kam nisur si specialiste dhe kam arritur të qëndroj si pozicion nën drejtorin ekzekutiv të bankës, kam qenë drejtoresh për gjithë rrjetin e degëve të bankës ku kam punuar. Kështu që kam akumuluar një eksperiencë shumë të fuqishme menaxheriale për të punuar me njerëzit, për të njohur njerëz, për t'i drejtuar, për t'i trajnuar e me radhë. Kështu që për këtë pjesë jam shumë krenare, edhe pse tashmë i përket të kaluarës time. Dhe përpara 3 vitesh, kur ishte koha e izolimit nga Covid, jo për shkak të Covidit, se duket sikur unë shfrytëzova kohën e Covidit, edhe domethënë jam nga ato që nuk rri dot pa Mos bërë gjë, s'ka dhe asnjë gjë të shfrytëzova keqe, Covidin. kështu që. Jo, jo, nuk ka lidhje, domethënë ishte thjesht një rastësi që unë mendoj, rastësi nga ato që vinë nga Zoti, që në kohën që ne u mbyllëm me Covidin, unë sapo isha regjistruar në një trajnim për të bërë një diplomë si life coach, sepse më duhej për punën time, në fakt, në bank, duke qenë se kisha në varësi 450 njerëz, mbi më shumë se 450, më duhej të trajnohesha mbi mënyra, le të themi, kontemporane dhe shumë perëndimore në menaxhimin e njerëzve. Edhe ju futa life coachit, ishte një diplomë që zgjati një vit e gjys dhe për shkak të pandemisë u realizua online, sepse normalisht ishte e kombinuar, ishte formë fizike dhe online, por për shkak të pandemisë u realizua online nga një kompani shumë prestigjioze me qendër në Londër dhe në New York, Noble Manhattan. Dhe nga aty pastaj më hyri pasioni për coaching, për të qenë afër njerëzve, për t'i dëgjuar. Ka qenë gjithmonë një pasion imi që në vegjëli, në fakt, edhe pse psikologjisë pak. Për të gjithë ato që nuk e dinë se çfarë është coaching, coaching është një, si të them, një diçka e mesme midis psikologut edhe trajnerit, no? Do me thënë, është pak a shumë si ai coachi i futbollit, apo dikush që të ndjek në palestër, që të kap për dore dhe të shoqëron ty derisa ti t'ia dalësh të arrish rezultatin, qëllimin që ke vendosur të arrish. Dhe pastaj coaching, life coaching në total ka disa nëndarje dhe unë zgjodha nëndarjen e health coachit ose wellness coaching. Që të trajnosh, motivosh, ti ti ndjekësh njerëzit për të ndërtuar një regjim të tyrin ditor dhe të jetës në përgjithësi më të shëndetshëm se ç'e kanë. Që nga pjesa e ushqimit, që nga pjesa e uh, reduktimit të stresit, që nga pjesa e palestrës apo po themi aktiviteti fizik në total. Ëm uh, pjesa e le të themi trajnimit të mendjes për mos të qenë aq ngarkuar, sa që jemi ne njerëzit e sotëm jemi të ngarkuar në përgjithësi nga gjithë anët. Pra është një wellness coach, është një trajner mirëqenie. Pse trajner mirëqenie? Sepse unë në mjekësinë e kam pasur pasion që e vogël. Edhe do kalojmë atje, një ndërprit Luana. Sa për hyrje, domethënë, çfarë përshtypjet e para, domethënë, e ke parasysh, shikoj, në sytë e mia shembull për femrat mbarëshqiptare nuk diskutohet fare. Menaxhere, bankiere, domethënë, Gjitha. edhe me atë vullnetin edhe me Po, le ajo po. themi dashamirësinë ndaj rrezikut aq të madh, domethënë sa edhe pse kishte një pozicion aq shumë të fortë për shembull në një bankë ose në një rrjet bankash vendos që e di ça. Ciao. Si Ah, duket shumë Luana? frymëzuese, unë i adhuroj njerëzit që pavarësisht se mund të keni investuar për një kohë gjatë në një drejtim që nuk mund ta quaj të gabuar, po në drejtim që nuk është thellësisht, domethënë i përshtatshëm, i duhuri për tyre. Domethënë ai drejtimi i jetës, janë e kanë fuqinë edhe energjinë edhe vullnetin edhe forcën që të thonë jo, tani okay, shkoj si shkoj, arrita deri këtu, isha e suksesshme, por e kam guximin që të ndryshoj drejtime, të filloj përsëri nga e para. Nuk e di, është një nga gjërat më të rrezikshme, më të guximshme që mund të bësh. Se kjo është dhe më e bukura sepse nuk është se dështoi, domethënë, ishte shumë e suksesshme dhe prapë vendosi që të ikte nga ajo, domethënë. Kjo gjë është diçka që nuk ndodh për ditë dhe unë do të jap komplimentet më të sinqerta për këtë Adia, sepse jo vetëm për vajzat që do jesh shembuj, por edhe për djemtë edhe për gjithë njerëzit, domethënë që edhe bëjnë gjëra që i duan, po mbase ka gjëra të tjera që do i duan më shumë. Kështu që Jo, shiko, e di si është mirë, duket se shumë ideale, ëh, edhe thonë ai kush e di se çfarë të ardhurash ka kjo që bën këtë edhe lë këtë edhe për ta sqaruar, domethënë unë me të vërtet mora përsipër jo vetëm riskun, por edhe logjikën që të ardhurat e mia ndoshta nuk do jenë aq sa ishin. Mund të jenë dhe gjysmat. Dhe unë jam fine me këtë gjë, jam shumë rehat. Do ul shpenzimet e mia, aq sa për të mbuluar një këst kredie, një kështu, një kështu, një kështu, i nxjerr në një mënyrë apo në një tjetër, familjarisht po flas, kështu që nuk edhe për këtë pjesë mora përsipër të ndryshoj vetë e para lifestyle-in, sepse jemi shumë të induktuar nga moda, nga Instagrami, nga shpenzime të tmerrshme, të cilat janë realisht kot, janë realisht kot. Dhe çfarë bëjmë? Strapacohemi vet duke ja dhënë lirinë tonë dikujt tjetër për të cilin punojmë dhe i cili ndoshta edhe na vlerëson, ëh, në rastin tim unë jam shumë e vlerësuar si ekonomikisht dhe si profesionalisht. Por problemi është që koha ime ikte. Koha ime që do i dedikoja djalit tim ikte ndërkohë. Iknim vitet, ëh, dhe ti e ndjeje që fillonte rrudha, e ndjeje që të binte lëkura, e ndjeje që po shkoje drejt të 40-tave dhe ndërkohë ditët e tua iknin. Hape dita, mbyllej dita dhe iknin në punë. Kështu që në këtë pikë unë, duke qenë se edhe promovoj pjesën e mirëqenies, pjesën e shëndetit, le të themi holistik quhet në botën perëndimore, në Shqipëri ka hyrë së fundmi si terminologji, pra shëndeti i mirëfillt që mbështetet nga zgjidhje apo alternativa të natyrshme, duhet të promovoj edhe këtë pjesë, pra që mos bijem pre e këtij konsumizmit ekstrem dhe masiv, që ka kapur gjithë botën dhe që ne në vend që ne këtë ta shijojmë, ne jemi kthyer në pre të kësaj. Jemi kthyer në viktima. Do me Sa thënë, të ka kapur ty Luana kjo për shembull? Mua më ka kapur, le të themi nga mendja tash më vjen, mua më ka kapur nga 10, numri më i madh, mua më ka kapur 6 7 pa frikë fare, domethënë ky konsumizmi dhe Po, edhe mua më egoja. kapi në një periudhë. E rëndësishme është ta kuptojmë edhe të bëjmë step back, se edhe mua më kapi. Edhe unë e gjeja veten në përfundjava duke bërë shopping dhe kur vija në shtëpi, jo vetëm që nuk isha më e kënaqur me ato që blija, por kisha edhe kështu po duhen larë, këto duhen sistemuar një ngatri aty në shtëpi, kupton? Domethënë leku ishte harxhuar, kënaqësia që unë merrja ishte thuajse inekzistente, sepse pastaj ty. Ty fillon nuk të mbushin më këto gjëra, ëh, një herë që arrin një lloj pjekurie si grua, si femër, nuk të mbush më as fustani te Zara dhe as një gjë Moschino, edhe as një gjë Fendi, edhe mua personalisht jo njëherë, por në komunitetin tim ka shumë femra që janë si unë, që nuk me të vërtetë nuk i mbushin këto lloj gjërash. Mua më mbush tashmë të eci këmbëzbathur në bar, të shkoj buzë detit, Domethënë gjëra shumë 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 që vjen me shumë po, pak lek. Si e zgjodhe, si e zgjodhe, domethënë të rikthehemi tek ajo që të ndërpreva pak më përpara, domethënë wellness, mm -hmm. holistika edhe të gjithë këto mënyra, domethënë si çohet një njeri, një individ në mëngjes dhe thot, un jam një menaxhere banke në ajër të kondicionuar duke u marrë me shumë njerëz dhe me shumë lekë dhe me shumë shifra dhe me shumë numra, unë nga sot e tutje do iki në drejtimin 180 gradë, domethënë komplet kundër, domethënë si arrin dikush të Jo, nuk ndodh, nuk ndodh ashtu. Asnjëherë nuk ndodh ashtu, sepse asnjë s'e ka as guximin dhe as në këtë rast është budallikun. Kështu që nuk ndodh. Një njeri mendoj që është i logjikshëm zgjedh një mënyrë për ta testuar veten, për të futur në një le të themi botë të re. Pse unë zgjodha pjesën e shëndetit edhe pjesën e mirëqenies holistike, është për dy arsye. Para sepse mjekësinë e kam pas gjithmonë pasion, por në kohën ku duhet të bëja zgjedhjen për fakultetin nga babai im i cili është kirurg mjek, mu ndalua në thonjza, jo ndalesë nga ato që po shkove bëri nami, po në sensin mu orientua që lëre është e vështirë, profesion i vështirë për femra, rojet, kjo Shqipëria e akoma viteve 2000, 2000, 2000 pak nuk ishte as mjekësia, nuk ishte standarde siç mund të ketë tani pak më të përmirësuar e me radhë. Dhe mua më ngeli një gjë, domethënë e kisha tërë kohën dhe pastaj sfidat që kam marrë nga Zoti kanë qenë të mëdha në pjesën shëndetësore. Dhe mua më është dashur për shumë herë të kthehesha dhe të hulumtoja vetë për diagnoza kronike të cilat më shfaqën disa vite rresht. Dhe që nuk ju dorëzovja mjekësisë tradicionale sepse shifja që ilaçet kishin shumë efekte anësore dhe nuk, domethënë nuk ishte ajo zgjidhja dhe fillova të hulumtoja. Kështu që unë vazhdimisht isha me emailet e mia që më vinin, ku di unë, Journals of Endocrinology, Journal of Rheumatology, Journal of Gynecology. Domethënë isha e regjistruar te të gjitha këto, le të themi, gazeta zyrtare të nga të internacionale dhe merrja të rejat e fundit të tyre. Kështu që është një rrugëtim ky i ndjekjes time të pjesës së mjekësisë alternative që ka nisur ndoshta mbi 10 vjet, domethënë ndoshta edhe 12 vjet. Po si të erdhi inspirimi fiks, domethënë që të futesh që, okay, është diçka që të pëlqen, është diçka që ke në të gjitha këto revistat shkencore, domethënë që ke je abonuar e të vinë për muaj, kjo është plausibël, domethënë, po si e vendos njeriu të marrë hapin që të thotë që unë tani do hap diçka, do jem në social media. Po, unë e mora hapin, u regjistrova në një kurs, mund ta quaj kurs online, që ti konvertoje pjesën e health coachit, e konvertoje në business coach, pra si të futesh edhe në Instagram, në Facebook, si ta ndërtoje profilin që ta bëje më vizibël dhe më atraktiv për të tjerët. Edhe e bëra, e bëra. Domethënë nuk, domethënë ishte një gjë që më erdhi shumë natyrshëm. Një gjë që unë e bëja prej vitesh, pra studimin e healthit unë e bëja prej vitesh. Life coach ishte një diplomë që sa e kisha marrë. Fillova ta praktikoja me njerëz të afërm të mit, njerëz koleg në punë, pjesën e life coachit, pra për të parë se sa mirë isha unë për të motivuar njerëzit, për t'i trajnuar, për t'i orientuar. Dhe hapa Instagramin dhe pastaj fillova të shpërndaja informacion. Mendoj që një nga të themi kolonat e suksesit ka qenë fakti që unë kam shpërndar informacion falas pafund. Në qoftë se dikush futet në faqen time të Instagramit dhe do të bëj gjëra, i ka aty të gjitha. Pastaj, patjetër që dikush që i do gjërat më të strukturuara, që unë t'ia jap gati, që ta ndjek, ta orientoj, të ketë suportin tim 24 në 7, më shkruaj në WhatsApp, unë ta këshilloj në online. E të tjera, patjetër që do zgjedhë diçka me pagesë, por në faqen time ka pafund informacion falas. Dhe në Shqipëri është ndër faqet e vetme, nuk para ka. Ka dietologe, ka nutricioniste, por nuk ka health coach, nuk ka wellness coach. Kështu që besoj kjo ishte. Po, po Luana. Se si në komunikim me klientët, si quhen në këtë rast, klientë apo pacient? Sepse, klient, Si pikërisht pacient, se ka pasur edhe unë një eksperiencë shumë interesante në fakt me një Ai nuk e quan veten life coach, po është hypnotherapist me të cilin kam bërë shumë seanca hipnoze. Po. Po. Dhe po, mund të në këtë rast life coach të shkosh në hipnoterapi, por nuk ishte zgjedhja Po, ai është i spe specializuar gjë që uh, domethënë fushë e cila mua më më inspiron jashtë masë, po, për të cilën kam studiuar, kam lexuar, sidomos të cilën e, e aplikoj veçanërisht mbi veten time. Dhe në rastin e tij uh, në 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 këtë rastin që po përmendja, në fakt bëhen seanca, seanca të mhm. ndikuara me uh, të ndikuara qëllimin që klienti do të arrijë. Po. Po, edhe në edhe në rastin tënd Adia. Kështu po, e, gjithashtu gjithashtu ke seanca me klientët e tu, po. uh, po, ah, okay. Me, sepse kisha, kisha këtë me, mendimin që ndoshta sepse nuk jam informuar për atë që bën life coachi, ë uh, plotësisht deri në fund, domethënë, po kam këtë përshtypjen sikur të ndjek çdo ditë nga pak sikur e ke aty mbrapa dhe të kontrollon. Nuk e di, a është e vërtet kjo apo është një jo. perceptim i gabuar që kam unë në kokë? Jo. jo ajo jo, okay. ajo gjithmonë ti ajuston me me klientin që ke përballë. Ka njerëz që duan t'i ndi, t'i ndjekësh shumë shumë intensivisht, sepse ashtu e ndjejnë, ashtu i rritet motivimi. Ka të tjerë pastaj që duan duan kur e duan ata dhe ti mjafton t'i thuash që tek mua ke akses në çdo moment t'i përgjigjesh. Unë kam këtë për shembull po të futesh në Instagram, faqja ime e Instagramit, po të duash të më shkruash mesazh del over responsive. Unë kthej përgjigje edhe në një të natës kur nuk nuk kam gjumë, edhe kthej përgjigje. Kthej përgjigje shumë shpejt. Domethënë, okay. për mua si je kliente, si si kliente, si kështu, unë e shikoj rastin dhe të kthej përgjigje, domethënë. Uh, pastaj lidhur me atë të seancave që më uh, që përmende pak më parë, në Shqipëri akoma ka vështirësi për të kuptuar konceptin e wellness coach dhe po them në në mbi 60% ti përfundon që bën nutricionisten me disa këshilla që i referohen wellness coachit. Pse? Sepse këtë presin klientët dhe që të bësh wellness coaching duhet një uh, punë, një angazhim, le të themi, një angazhim i madh nga ana e klientëve që të bëjnë punë me veten e tyre. Dhe njerëzit këtë nuk e duan, duan zgjidhje të shpejta, ndonjë dietë, ndonjë çaj mundësisht për dobësim, ndonjë suplement që bën mrekullinë, pra Ky është orientimi. Dhe njerëz që duan me të vërtetë të bëjnë punë me veten në 360 gradë, si si për pjesën e reduktimit të stresit, si për pjesën e trupit i cili të funksionojë më mirë, si për pjesën e aktivitetit fizik, që unë të sugjeroj, në qoftë se ti je femër, duhet të bësh këtë lloj aktiviteti fizik, sepse jo çdo palestër apo çdo crossfit është i përshtatshëm për çdo femër dhe kam parë raste nga nga më të ndryshmet, nga më të çuditshmet që kanë kaluar në disbalanca të fuqishme hormonale nga një aktivitet fizik i pabërë mirë. Ë uh, pikërisht të bësh punë me veten është është impenjim i madh dhe jo shumë veta e marrin. Ka që e marrin dhe me ato kanë bërë një punë të jashtëzakonshme, por është shumë pak. Janë janë me të vërtetë me gishtat e dorës. Fakt, e kam, ke... të, e, kam të qartë këtë sepse një gjë që uh, meqenëse jam interesuar dhe unë në përgjithësi me uh, jam interesuar për temën, është që shumë shpesh uh, uh, operatorët në këtë fushë uh, shesin, uh, si me thënë, zgjidhje të shpejta që në fakt në fund fundit rezultojnë mashtrime sepse po, shesin ëndra, sepse, ëndra. Sepse është e pamundur, është e pamundur çdo gjë, do çdo lloj ndryshim që ti do të realizosh me veten tënde, në fund fundit është një si i thonë në shqip, një udhëtim. Nuk ka kërcet gishtat, bën kështu dhe jo, ma, është proces, proces, faleminderit. Është proces dhe është proces i gjatë. Është proces i gjatë po. dhe duhet duhet kuptuar, ë uh, duhet kuptuar që nuk mund të ketë edhe në proces, nuk nuk duhet për për një muaj të presësh gjë. Për shembull, po. një një femër që kisha tani unë ndjek shumë femra në menopauzë, nga që në menopauzë komplet çakërdisen hormonet, metabolizmi e me radhë, dhe kishim gati 2 muaj, po 2 muaj, që bënim lloj-lloj tentativash dhe ajo nuk binte asnjë kilogram. Nuk binte, sepse menopauza krijon një insulinorezistencë quhet në gjuhën mjekësore. Pra, sheqeri jot në gjak fillon të qëndrojë i, i, i lartë dhe është si një gjendje prediabetike dhe ajo nuk lë që ti të djegësh dhjam. Pra, trupi jot vë si bllokadë ndaj djegjes dhjamit. Dhe është shumë e vështirë. Dhe sa më e madhe kjo gradë insulinorezistenca, aq më e vështirë është edhe rënia në peshë. Por kur ti je klient, nga ana tjetër pret rezultate, ëh, dhe është Por ajo me shumë durim, domethënë e kuptonte këtë lloj gjëje dhe më besonte, thoshte po, e kuptoj. Sot më në fund ishte e hëna që mora një mesazh që nuk e di fluturova që kishte rënë 800 gram. Kështu që pas pas një pune, pas një pune shumë prova, e kështu 800 gram e të tjera mund të bie 70 kg, domethënë për 2-3 muaj. Jemi në fundin e muajit dytë dhe arritëm 800 gram, sepse çdo çdo trup është unik dhe do do le të themi atë përqasjen, përqasjen përkatëse, nuk është që jemi kështu a. Nuk kemi. Po hajde 7200 të tjera. Shife, Adja, e ke e ke emërtuar uh, mjalt dhe hënë Mjalt dhe hënë, po. hormone të lumtura. Po. Na hulum të hulumtojmë një çik për këtë. Pse mjalt edhe hënë? Keni ndonjë Hormonet ide e lumtura për deri për t'ju- deri për t'ju sfiduar. Hormonet e lumtura besoj e kuptoni, po për t'ju sfiduar. Keni ndonjë ide pse quhet kështu? mjalt edhe hënë? Mm. Vallai bilai Po. unë s'ja kam iden. Po pati Luana na një ide mirë. Tani, hëna, Mjalt të, të hënën, hëna I don't përveç know. se Do të hash mjalt të hënën? Jo, një sekond, një sekond. Uh, ndoshta sepse uh, shpesh kam di, oh, kam dëgjuar, ndoshta po ja fus kot tani, që uh, Po e gjete, ndoshta ke një seancë falas. ke parasysh si thuhet në edhe në italisht që thuhet je uh, essere lunatici, je lunatik ose ti jesh me hën, uh, që zakonisht uh, kam përshtypjen që në uh, në kuptimin e përgjithshëm të popullit është uh, që të ndryshon humori uh, në bazë të këta di unë uh, gjërave um, sa them unë, mistike. Po që në këtë rast, në rastin e femrave shpesh uh, lidhen me me të qenurit femër, edhe me të pasurit uh, hormone. Nuk e shpjegova shumë shumë lëmsh po. Okej. Uh, Je je afër, je afër. Uh, le të themi që Thjesht me seanca hën. bëhet kështu me gjysmë çmimi. Bëj shaka. Okej, gjysmë Bëj seancë. shaka. Uh, është lidhet pikërisht me hënën dhe me ciklin hënor. Mjalti është rafigurimi i një diçkaje shumë të shëndetshme, që është organike, që edhe pse e ëmbël ka shumë përfitime për për shëndetin në përgjithësi, pra është antiinflamatore, është antimikrobike, të gjithë kur fillon fillon dimri, i japin pak mjaltë fëmijëve, ëh, që të rritet rezistenca, pra në përgjithësi është një ë, është të themi produkt me shumë vlera nutricionale. Kurse hëna lidhet me ciklin hënor, i cili koinçidon me ciklin menstrual të femrave, 28 ditë është cikli hënor dhe 28 ditë është edhe cikli menstrual. Po ku i ka vajt Ndoshta mendja? prandaj thonë që Okej, sepse është si paralelizëm. Femrat që kalojnë në ato ulje Ah. ngritjet edhe të humorit Po, uh, kur- gjatë ciklit të tyre, Dhe- po. po, po, po. edhe Është, po. është lunatike. lunatike. Po. Ne si Shumë e meshkuj bukur, ma themi ca pëlqen. gjëra të tjera, po që nuk po i E, përmendim nejse. sepse nuk është nuk është e duhur. Kjo është. Po është te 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 jetë interesante, po te sa sa ishte procesi procesi i im, im, imagjinimit ose le të themi procesi krijues për sa i përket emrit. Është është gjë e ka ditur se pavarësisht domethënë nga shijet që mund të ketë njeriu për tituj, kur e shikon diçka të tillë të bën përshtypje. Hmm. Të bën përshtypje, të shikosh në një Andri emër. ka kontributin e vet këtu, ë, që mos t'i marr të gjitha, të gjitha unë. Ë, Në fillim unë e kisha në anglisht, sepse në fakt e fillova për international, po pastaj vura re që sikur tregu këtu kishte shumë kërkesë dhe e, e, e shifta, e bëra Do dalim aty. Po. Ë, Dhe ë, le të themi logoja ime ishte The Coaching Bee, pra bleta që bën coaching. Ë, në sensin e bletës që nuk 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 pushon asnjëherë, vetëm bën punë edhe ky ky është edhe refigurimi tipit tim në përgjithësi. Unë jam që vazhdimisht duhet të bëj, duhet të sajoj gjëra. Kështu ishte logoja ime Guilty dhe as Coaching charged. Bee dhe ishte me hojet e mjaltit, një logo shumë shumë interesante. Dhe pastaj në momentin që e konvertova në shqip, më duhej diçka tjetër, edhe doja të, domethënë doja një gjë kështu me kështu dhe kështu edhe. Dhe ishim me Andin një ditë në balkon madje, duke dhënë e marr. Ë, tha mjerë mjalt dhe qumësht, pastaj tha shiko se unë qumështin nuk e promovoj se ka bën shumë keq për produktet, për këto, për hormonet femërore, sepse shton hormonet mashkullore, kështu që nuk mund të nuk mund të vë qumështin kur nuk e promovoj, kështu që iku Kështu që e qumështi, dëgjuat çunat, të lutem gjithë çunat pini sa më shumë qumësh. Po, po. Te interesante. Shiko, and, unë e besoj, domethënë, sepse ajo ai truri i Andit për mua është një mister, Po. ai është shumë kështu bzz, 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 është nuk e di. Ai është, e ke, nuk e di nëse keni parë të Spirit Kali Eger? Ai i verdhi, domethënë, ai është Me, Andi, me domethënë që filmat duhet jam dram, nuk. është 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 e vështirë ta ta t'ja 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 mbash frerët, domethënë do, do, është goxha wild. Kështu që të përshëndesim Andi, edhe Do ja them je në minutën e 23:34. Shko. Jam i bindur që Ani do e shohë të gjithën, gjithsesi kështu se s'ka ku Po, vete. natyrisht, Ëm, natyrisht. Adja, cilat janë, domethënë, okay, shumicën linku i faqes Instagramit, domethënë dhe të tjera do jenë poshtë njerëzit dhe do ta shohin edhe vetë, domethënë, po me sa kam kuptuar unë, me sa të kam ndjekur, unë kam kohë që ndjek, se pavarësisht se mua s'më hyn drejt për drejt në punë, jam rob që jam shumë kurioz domethënë për këto gjëra dhe kam pas lexuar sidomos për këto hormonet edhe gjërat, domethënë edhe periodat, edhe këto shumë që shumë shpejt, që Me të vërtet, 18, 19 vjeç. Kam pasur vërtet jashtëzakonisht shumë interes për biologjinë humane, domethënë jo kështu gjethe, Po, pemë, insekte, biologjia po edhe për edhe unë njësoj. Këto vetëm gjethet insektet për njerëzit. Po. Çi do? Po që më kam pasur një kuriozitet domethënë gjithmonë edhe kam marrë pjesë edhe në për disa le të themi kur mbajnë fjalime nga forume studentore etj etj. Hera e fundit që isha për shembull që do të bëj një pyetje pastaj më vonë ishte një nga këto që për PCOS, nuk e di se si i thonë në shqip. Vezoret polikistike. Edhe ideja është se kemi vënë re dhe kam dëgjuar domethënë disa herë në edhe nga mikeshat e mia, por edhe nga njerëz të tjerë që në Shqipëri, e thën mirë apo e thën keq, nuk e di, ekziston fatkeqësisht nga një pjesë shumë e madhe e vajzave, grave, femrave, si të doni ju, një, le të themi, një farë lloj ignorance, një lloj mos informimi rreth trupit të vet, se si funksionojnë, se si duhet të kujdesen për veten e tyre, se si duhet të bëjnë disa gjëra për veten e tyre. Për meshkujt po e po, po si jemi për meshkujt. Sot jemi për femrat. Meshkujt do i diskutojmë herë tjetër. Po që ekziston një vërtet një farë lloje, domethënë sikur e lën veten pas dore. Edhe kjo fillon që me atë figurën tipike të nënës shqiptare, domethënë që çahet me 7 pjesë edhe harron se ku është vet. Edhe vazhdon me të tjerat pastaj, e ke parasysh që jo jeta e shpejtë, jo tani janë të gjithë në punë, jo fëmia, jo kjo, jo ajo, jo po do vesh këtu, jo po pa ngrënë s'do rish, jo po një gjë do ta bësh, e ke parasysh? Edhe e shoh domethënë që në krahasime të tjera edhe janë shumë të mbyllura, nuk flasin shumë për këto, të paktën jo në aq komode sa kam në eksperiencën time me gjermanë apo me francezët. Okej, se ndonjëherë këto flasin edhe më shumë se sa duhet. No offense man, po që ka një lloj disbalance, domethënë. A e keni vënë re juve këtë për shembull, se kjo unë mund t'ja fus edhe kot. Domethënë, kurse juve mund ta vlerësoni këtë gjë shumë herë më mirë, domethënë. Shiko, ka disa gjëra që do i mbaja dhe do i qëndroja edhe unë nga ato që përmende. Dhe pastaj mund të hiqja dhe të shtoja disa të tjera. Për shembull, mua më bën përshtypje fakti që kur unë postoj një reel dhe ka informacione të cilat janë interesante, në komente vën shumë pak, nuk parashkruajnë. Pra mund të ketë 2-3 komente. Dhe ndërkohë inboxi im bombardohet. Adja dhe Buçi në të njëjtën model. Pra, nevoja që kanë femrat shqiptare për të ndarë një shqetësim të tyrin, sepse me pjesën hormonale dhe me pjesën femërore dhe me pjesën e shëndetit femëror në përgjithësi, po jo vetëm hormonale, edhe shëndor në përgjithësi, se fillon që te shëndeti mental, ka shumë për të zgjidhur dhe ka shumë për të folur. Dhe duan të flasin, duan t'i ndajnë gjërat e tyre. Me ato që unë kam bërë seanca, realisht seanca life coachi, pra seanca trajnimi tipike, kam shumë, shumë dëshirë dhe nevojë për të ndarë gjëra me profesionistë, siç është për shembull trajneri i shëndetit apo psikologu apo psikoterapisti apo hipnoterapisti që përmendi Luana. Pra ka shumë nevojë, nevojë ka shumë. Dhe mendoj që kjo ka qenë edhe nga arsyet kryesore që faqja ime ka pasur sukses të tillë, sepse çdo gjë është rritur organikisht. Pra, unë mund të kem bërë gjithsej marketing, nuk e di, 3-4 herë, diçka e tillë. Do me thënë, është rritur në mënyrë organike, pra e kanë rritur vetë njerëzit, vetë femrat. Dhe kjo tregon dhe konfirmon edhe një herë atë nevojën që ka për informacion dhe nga informacioni pastaj edhe për të implementuar shumë gjëra, sepse unë aty për shembull jap shumë teknika apo sugjerime që duhen implementuar dhe ka plot që implementojnë, pra ka dëshirë për të implementuar. Siç pastaj ka edhe të tjera, të cilat dëshirë kanë, por nuk janë gati, ajo që unë thash, sepse thonë nuk kam kohë, sepse unë kur vi vetëm do gatuaj, do merrem me fëmijët, pra fokusi te vetja është zero. Dhe Sa unë e them vërtetë që është kjo gjëja nuk kam kohë? Shiko, ajo është e vërtetë. Ajo është e vërtetë, po ta marrësh kështu, edhe unë s'kam kohë. Puna është a do ta gjesh kohën? Edhe unë s'kam kohë. Në qoftë se unë nuk dua të ndryshoj asgjë nga rutina që kam, edhe unë nuk e gjej. Është çështje prioriteti pra. Patjetër, unë tani që erdha bëra spinaq sote, oriz, uh, speca e tjerë e tjerë. Mund të isha ulur edhe mund të shplodhesha me timen, çerek ore, të scrolloja ndonjë gjë aty në Instagram. Edhe, domethënë është ku do t'i japësh ti prioritetin, hm? Apo uh, në gatim, unë e them gjithmonë, gatuani zgjuar, nuk ka nevojë të bësh gjellë çdo ditë. Gatuaj një herë të dielën, bëj ato që bota i quan meal prep, pra përgatitje vakteve, i bëjnë që të dielën, që ti bën kinoa të zier, bën fasule, bën thjerrëza, bën salcë me avokado, zien një 10 vezë që ti kesh gati, e tjerë e tjerë, i bën gjërat pre gati në 2 orë, dhe pastaj gjatë javës nuk ka nevojë çdo ditë jemi me gjellën edhe me garuzhdën në dorë. Kështu që, domethënë ideja është në qoftë se ti do dhe me vërtet ke vendosur që do ta ndryshosh regjimin tënd për të shkuar drejt një regjimi më të shëndetshëm, dhe unë i them gjithmonë që po nuk e deshët veten dhe për familjen nuk jeni utilitare, sepse ne jemi shtylla e familjes. Do apo s'do femrat janë shtylla e familjes në kohën e sotme kur ne punojmë. Pra jemi aktive në pjesën e të ardhurave, ndërkohë jemi aktive në pjesën e edukimit të fëmijëve, jemi aktive në pjesën e organizimit të gjërave, ëh, të familjes madhe, si le të themi, prindrit e moshuar, fëmijët, argëtimi, ku do shkojmë, udhëtimi, çdo lloj gjëje. Në mos jemi organizuese, jemi ko-organizuese, pra ndihmojmë në organizim. Kështu që, domethënë, në qoftë se ne nuk jemi mirë, ne do të çedojmë edhe në këto gjërat e tjera. Kështu që ka nevojë për fokus te vetja, se duket si egoiste, e po kam kohë unë të merrem me veten. Po, Luana, ti je gati për të qenë shtyllë e familjes? Jam njëra kolon. Edhe kam dhe kolonën tjetër, dy kolona gjithsej. Edhe nuk pa, domethënë, pa të dy kolonat na rrëzohet shtëpia. Ajo faza Në rastin tim. Në rastin tim. E, ajo faza dy kolonës është pak më tjetër, se akoma është edhe pjesa e shijimit të vetes, edhe po kur bëhet familje pastaj me fëmijë, rritet shumë intensiteti dhe duhet patjetër kolaborim, organizim dhe Po, po, dale dale, s'keni parë gjë akoma, ka thënë ai. O, Adia, cilat janë disa nga faktorët kyç të këtyre disbalancave hormonale tek vajzat dhe gratë, domethënë. Këto gjëra që janë më të thjeshta për të kuptuar, domethënë. Dhe shiko, mundet unë faktorët kyç lidhen edhe me Okay. Desha të bashkoj diçka lidhet në fakt me këtë, sepse pash një reel të Adiës, në cilën thoshte që ok, ka qelluar shpesh të mendoj që ok, cikli im është më i gjatë se sa duhet, menstruacionet vijnë vonë, dhe për mua është diçka natyrale sepse gjithmonë ka funksionuar kështu. Është normale për trupin tim dhe duhet ta pranoj si të tillë. Dhe jepte edhe disa shembuj të tjerë, që ishte për shembull rasti të qenurit i lodhur. Dhe në ato momente fillova të mendoja, ok, këto gjëra të cilat unë që janë të sikletshme të trupit tim, por të cilat unë i kam pranuar si normale tek vetja, a duhet të filloj unë t'i konsideroj si problematike? Dhe për këtë sinqerisht do doja të më ndihmojë që të kuptoja se si duhet veproj. Edhe sidomos në rastin e, meqense se tani po flas edhe për gjëra personale, por në rastin e ciklit më të gjatë se sa duhet, që është rasti im personal. Dhe të cilën unë e kam pranuar si normale. E kam pranuar si normale. A kam unë një parregullsi hormonale në këtë rast? Çfarë duhet të bëj? Do pavarësisht asaj çfarë mund të më ketë thënë ginekologu ose do të thënë kush është përqasja jote. Qartë. Unë mendoj që duke ju kthyer pyetjes parë, pra cilët janë faktorët që ndikojnë, mendoj që faktorët kryesor në kohët që po jetojmë janë faktorët ambiental. Dhe kur them faktorët ambiental, fus brenda edhe mënyrën e të ngrënit, mënyrën e të jetuarit në përgjithësi, pra, mos ngrënje e duhur, sepse ka një lloj ngrënje të caktuar të cilën ti duhet ta bësh në rast se ke probleme hormonale. Duhet të shtosh proteinën, nuk duhet pish kafe esëll, mund të duhet të bësh agjërim ciklik. Pra janë disa gjëra të komponentë të cilat mos hym shumë në detaje që të ndihmojnë ty që të kalosh nga një disbalancë në një balancë hormonale. Dhe uh, në momentin që ti nuk ushqehesh siç duhet, në momentin që ti ke nivele stresi shumë të lartë, ku me stres unë nuk kuptoj vetëm një ngjarje që po të ndodh, por intensitet jete të lartë. Pra, ti je tërë kohën duke vrapuar, ngrihesh herët në mëngjes, kthehesh vonë në darkë, je e lodhur, fëmijët, shtëpia, lavatriçja, telefoni, këtej duhet flasësh, se duhet të jesh edhe mama, edhe mike, edhe shoqe, edhe motër, dhe ku di unë, domethënë ky ky multifunksionaliteti i femrave bën që intensiteti i stresit në jetën e femrave të shtohet shumë dhe kjo bën që të disbalancohen hormonet. Rritet kortizoli, që është hormoni i stresit, dhe rritet edhe insulinorezistenca, pra ajo që thamë që nuk na lën ne që të djegim dhjamin tonë. Dhe shtohet ky dhjami në zonën e barkut, tek vithet, e tjerë e tjerë, tipike të femrave edhe në në moshën e menopauzës. Tjetër, mos aktiviteti fizik, për të gjithë ato që bëjnë bën një bën një punë pasive në zyrë, kryesisht ulur në zyrë 8 orë apo 9 orë. Mund të bëjnë një ecje, ku di unë çerek ore, kur i kanë ta punëdhënësit e mirë, dhe pastaj shko te kuzhina, ha atë ushqimin xh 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 dhe ktheu prap në në sediljen tënde. Probleme me cervikalen, probleme me kolonën, shumë pak veta bëjnë aktivitet sportiv, sepse kanë këtë idenë që duhet të regjistrohen palestër. Jo, unë nuk shkoj në palestër personalisht. Unë bëj aktivitet fizik kur mundem, në varësi të ciklit, në varësi të si kam gjendjen e kockave, sepse vuaj nga artriti reumatoid, një nga ato sëmundjet që përmenda më parë, sëmundjet kronike. Unë nuk nuk bëj palestër. Bëj yoga, bëj pilates, bëj uh, bëj ushtrime me pesha, kam gira në shtëpi dhe bëj kur mundem, njëri bëj në darkë, njëri bëj në drekë, por në varësi të kohës kur kur gjej kohë. Pra nuk është që jam ajo, uh, le të themi health coachi perfekt që zgjohem çdo ditë në tjetër orë, bëj ushtrimet edhe këto që shohim në Instagram. Nuk ka ditë të tilla, nuk mund të funksionojë njeriu ashtu si robot. Është e pamundur, se një ditë nuk i ngjan ditës tjetër, se një herë ke një problem, një ditë tjetër je më me terezi, një ditë tjetër, domethënë nuk mund të jetë ashtu. Rëndësi ka që ne të kemi ndërgjegjen që të gjejmë kohë për veten. Një orë në ditë. Kështu që kryesisht faktorët janë ambiental, pra uh, nga nga stili i jetës që ne bëjmë. Dhe pastaj ka edhe një predispozitë gjenetike që ne të zhvillojmë sëmundje metabolike quhen këto. Pra metabolizmi nuk funksionon siç duhet. Dhe nga sëmundjet metabolike në në këtë gradën që un po flas insulinorezistencë, pastaj kalojmë në prediabet, kalojmë në diabet të tipit 2, kalojmë në sëmundje kardiovaskulare si tensioni, sëmundjet e zemrës që gjithë popullsia e Shqipërisë ju e dini mirë, po të pyesni moshën mbi 60 vjeç janë gjithë o me zemër, o me tension, o me diabet. Po. Kështu që, ë, uh, domethënë ka një predispozitë gjenetike dhe janë dhe faktorët ambiental që e e shtojnë. Uh, për shembull, një nga faktorët që që e e ka shtuar shumë disbalancën hormonale janë këto që quhen uh, në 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 shqip nuk e gjej fjalën, po si të them disruptor është në në anglisht, pra diçka që e pengon. Disruptor uh, endokrinologjik, pra uh, që nuk i lën sistemin endokrinologjik të trupit të funksionojë siç duhet. Dhe këtu futen parfumet. Mendo se sa parfum hedhin për shembull femrat shqiptare. Uh, parfumet. Në qoftë se konsumon parfumin çdo ditë, ato molekulat e parfumit janë kimikate, të cilat kanë aftësi që të uh, të ajustojnë negativisht uh, hormonet e tua. Ilaçi Këto po e dëgjoj për herë të parë, nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë. Po, manikyret, xhel që përdorim, me që vëm gishtat aty, ai lazer i xhelit. Uh, s'po flas për këto pastaj botoxra këto, se këto nuk nuk i futen fare atij muhabeti, po po flasim për këto të përditshmet. Ilaç rrobash, zbutës që kanë aroma. Ai zbutësi shkon në rrobë, rroba është në kontakt me lëkurën, lëkura është organi jonë më i madh dhe nga aty i thith të gjitha brenda. Damn. Hmm. Kështu që, domethënë që nga këto, këto janë ato që unë i quaj faktorë ambiental. Uji, në qoftë se uji nuk e filtron me një filtr të mirë, uji blerë në shishe plastike, plastika përmban bisfenol A, BPA, që është shumë i dëmshëm për pjesën e hormoneve dhe për shumë gjëra të tjera, po plastika dihet. Kjo sugjerohet në shishe qelqi etj etj. Kështu që janë ca gjëra fare fare bazike, të cilat ne i marrim, i kemi në të përditshme, kështu kështu e kemi e kemi ndarë mendjen edhe Ndërkohë që uh, na na Adia kjo pyetje që të bëri Luana, Luana që po. koinçidon me një nga tre tre pyetjet që kam marrë unë sepse Unë kam folur, kam dërguar mesazhe domethënë disa vetë për të bërë pyetje, se duke e ditur që do të kisha në podcast edhe okay. tre, vetëm vetëm tre kam marrë dhe do t'i bëj të treja. Po e para është kjo që që thotë Luana është ose çrregullimi, po. ose, ose e zgjatur e shkurtër, nuk e di tash domethënë okay. edhe kështu që. Cikli normalisht është cikli normal menstrual i femrave është optimalisht 28 deri në 30 ditë. Por mesatarisht për femrat mund të shkojë nga 25 deri në 35 apo edhe 37 ditë dhe përsëri konsiderohet normal cikël i gjatë. Por në këtë normalitet duhet të kuptojmë që një herë që cikli nuk është 28 apo 30 ditor, pra nuk vjen një herë në muaj, po zgjat 5 ditë, një muaj, një javë, më fal. Në këtë normalitet, gjithmonë trupi ka po ta jep një sinjal. Unë për shembull, personalisht, si punë e Luanës, kisha cikël të gjatë, 35 ditë. Dhe për kjo për mua ishte normal. Gjinekologu nuk ma bënte problem dhe me të drejtë, sepse literatura e mjekësisë thotë 28 deri në 37 ditë është normal, 25 madje deri në 37 është normal. Kështu që gjinekologu nuk shqetësohet për këtë gjë. Ama, unë me veten time, duke studiuar se si sillej cikli im, një herë vinte një ditë, një herë vinte pas 3 ditësh, një herë, me thënë, unë e shifja e ndjeja çrregullsinë. Pastaj, unë kuptova që kur tentova që të ngelja shtatzan, kisha shumë probleme. Sepse progesteroni im nuk ishte në nivelet e duhura, se estrogeni s'ishte në nivelet e duhura, etj etj. Pra, është një lloj indikacioni që trupi ta jep. Trupi është shumë i zgjuar, nuk jep shenja kot. Kështu që, do me thënë, brenda normalitetit, duhet që të merremi një çik me veten edhe të hulumtojmë pak më shumë, do me thënë, kjo është, që mos t'i pranojmë për të mirë që ona, e, unë kështu jam, e, unë jam pa fuqi, edhe okay, po rrim kështu pa fuqi, jo, trupi njeriut nuk është bërë të rri pa fuqi. Edhe pse ti ashtu mund të kesh qenë tërë kohën, nuk është bërë, nuk duhet të jetë ashtu. Ka një diçka që nuk shkon. Për shembull, në rastin e pafuqisë, një nga shkaqet më tipike është tiroidia. Dhe njerëzit në Shqipëri kanë shumë probleme me tiroidin. Shumë. Kështu që kur kemi pafuqi, një analizë tiroide është gjëra më normale që mund të shkojmë të bëjmë. Një panel tiroide quhet, paneli plot i tiroides, dhe shikojmë kemi probleme apo nuk kemi probleme. Edhe për ciklin menstrual e njëjta gjë. Ka metoda të cilat mund t'i aplikosh për të kuptuar se si është cikli jot, kur ovulon, kur nuk ovulon, del veza, nuk del veza, në rast se po kërkon shtatzani për shembull, etj etj. Në qoftë se ti pastaj nuk po kërkon shtatzani, ke cikël të gjatë, nuk është ndonjë problem i madh, por ai cikli i gjatë mund të lidhet për shembull me atë që ti përmende pak më parë, me vezoret polikistike, të cilat lidhen me insulinorezistencën, dhe në një moment të caktuar kur ti shkon te 35-at që metabolizmi jot nuk është mos i më përpara, po fillon shëndosh, është s'kupton. Në fakt është pikërisht tek ai cikli që ka qenë ashtu tërë kohën. Ai është shenja tipike. E kupton? Kuptoj. Po, tani po më vjen dyshime nga më të ndryshmet edhe që e parë që dua të bëj është të shkoj të testohem të, po do ta avash avash. U vura në dyshime unë që s'kam as vezore as një gjë, jo më ti. Po. Di si është puna e buçit. Luana një konsult mos u shqetëso. Po, dhe pastaj shkon te gjinekologu. Unë kam ardhur, jo, unë kam ardhur në kam arritur në një fazë të jetës time në të cilën kam filluar t'i marr shqetësimet e vogla që kam, parregullsitë që kam në trupin tim, t'i marr më me qetësi, sepse më përpara reagoja në mënyrë shumë ekstreme. Me rakosesha në mënyrë të menjëhershme dhe vjen dyshim çfarë do lloj gjëje. Edhe unë e njëjta gjë. Dhe ishte Është pjekuria e moshës, Luana. Po, aq e tepërt sa duke u shqetësuar për shëndetin aq shumë, më i shkaktoi akoma më shumë stres vetes dhe sëmuresha më shpesh. Po, dhe për këtë arsye rreth vicioz. Po, rreth vicioz dhe për këtë arsye kam vendosur, kam bërë punë me veten për ta marrë, për të marrë, për t'i pranuar disa gjëra dhe për t'i marrë më me qetësi, sepse kam qenë shumë, reagoja në mënyrë të menjëhershme ndaj sinjalit më të vogël të trupit tim. O, më dhëm këtu, o, më dhëm aty, ndoshta është kjo, ndoshta është ajo. Dhe nuk e di tani, më duket kam ndryshuar përqasje dhe në një herë e lë një simptom të një Bravo, bravo. Kam filluar ta lë, t'i lë kohën e duhur. Si e ke realizuar këtë? Ke bërë gjë meditimi për shembull? Oh, plot meditim, meditim, hipnoterapi, kam lexuar, studiuar psikologji, kam bërë kaq shumë punë me veten, sidomos në këto 3 vitet e fundit. Po. Pikërisht, pikërisht. Dhe ndonjëherë kur Sepse kam ndonjë pak simptom të të një bëresh, ajo gjendje nuk arrihet. Po, dhe ndonjëherë kur më qëllon një simptom e caktuar, ndoshta të hipën temperatura një moment. Ti ishte Luana e para 4 viteve, nuk e di, do shkonte direkt në spital, do bënte analiza ditën tjetër, por tani kam një panikosje që zgjat E njëjta ndoshta gjë. 15 sekonda, dhe them hey, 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 qetëso. Kështu që tani kam Unë dëshirë nuk kuptoj Është diçka një se ju që jeni komplet të dyja shumë ndryshe nga shumica e shqiptarëve që vjen edhe vizitohen vetëm kur janë në kështu me një këmbë në grop, domethënë. Jo, edhe femrat e kanë që shqetësohen. Okej, mund ta shtyjnë, po shqetësohen. Se edhe unë për ta shtyrë nuk është se shkoj vizitohem direkt, por ama më kap gjendja, më kapte gjendja e alarmit. Domethënë, ça, po kjo ça është, apo se i dija dhe gjërat, kjo kështu, kjo, op, shkoja kanalizoja. Po dhe tani po, Adia, është ajo një që shumë desha interesant lidhur me këtë që sapo the. Mhm. Okej, desha vetëm të thoja që tani është vërtet shumë interesant dhe Po, shumë nuk thjesht për të diskutohet. lexuar. Po, patjetër. Quhet How Not to Worry and Start Living. Emrin e autorit tani mos sfidoni se jam kutret jam edhe për emër. Po kështu quhet titulli, mund ta gjeni edhe në Amazon, e shkarkoni direkt në Kindle. Është me të vërtet shumë interesant. Trajton pikërisht këtë lloj gjërash, që domethënë si të arrish të jetosh të tafshëm pa këto ankthet e mëdha, pa këto gjërat. Po. Dhe më ja themi njerëzve është Dale Carnage, Dale Carnage, How to Stop Worrying and Start Living. Start living. Po, ajo. The time-tested methods for conquering worry. Po, është për pikërisht ata që kanë shumë me ankthin, me dhe unë desha të them që tani kam ardhur. Do të dëgjoni Buçi podcast gjatë gjithë kohës, se mësojmë gjëra të tilla, mësojmë libra, mësojmë tituj, mësojmë jashtëzakonisht shumë gjëra, kështu që bëni like, subscribe, ndajeni me miqtë tuaj, futuni në Patreon, futuni në YouTube membership, e të tjerë. E di Buçi, un po, okay, kam patur një humbje kohët e fundit, edhe unë edhe në përhumbje filloj futem me shkencë gjërave dhe kam shkarkuar një 15 libra me të drejtën që është për jetën e andejme. Dhe është një djalë në YouTube që unë e kam shumë qejf, The Next Level Podcast, nuk e di ti e dëgjon apo jo. E kam dëgjuar disa herë, po. Edhe ma kujton gjithmonë, edhe domethënë sa herë shoh ato them, ok, ky është si Buçi, kështu që me të vërtet, por ai është shumë i mirë, është podcast shumë i ndjekur në internacional, domethënë. Po. Nuk diskutohet, në këtë nivel. Ka ftuar shumë interesant. Të vazhdojmë në vazhdën e pyetjes që edhe me ato që foli Luana. Luana, unë me sa po e kuptoj, domethënë ty të vjen zëri jon edhe imi dhe i Adis të vjen pak më vonë, po që nuk ka problem. Vjen shumë më vonë. Luana nuk e shoh më fare, se ti unë kam jam errësirë. Po, Luana, po tu kseri si me go ine kala. Po që gjithsesi këtu jemi do rregullohet. E pyetja e dytë nga këto tre pyetje që kam marrë nga njerëzit është që këshillat për gratë, po, as shkrimin tim nuk e lexoj dot. Për gratë me P C O S, P C O S. Po kjo. Do të thënë që kanë shëndet akne dhe qime. Shumë keq tingëllon kjo. Shiko, nuk janë, e para nuk janë qime si do tuat. Aknet janë akne që quhen akne të adultëve, pra jo akne tipike të adoleshencës kur ka luhatje hormonale. Dhe në rastin e femrave të cilat kanë këto shenja, pra kanë akne, sidomos në zonën e mjekrës edhe të qafës, edhe kanë qime të cilat dalin pikërisht prapë në këtë zonë, qime të cilat janë shumë të rralla, nuk janë të shpeshta, por janë me ngjyrë të errët. Pra janë të trasha dhe me ngjyrë të errët dhe ti arrin ta evidentosh në fytyrë që nuk është ai pushi tipik që mund të kenë femrat. Dhe këto shfaqen më shumë në rastet e vezoreve polikistike dhe vinë për shkak të hormoneve femërore, të cilat nuk janë në balancë lidhur me hormonet mashkullore. Pra ka më shumë hormone mashkullore, më shumë testosteron dhe komponentë të tjerë të hormoneve mashkullore, të cilat ndikojnë dhe japin shenja të cilat ngjajnë me shenja mashkullore. Është një sëmundje dhe kjo është një, nuk është sëmundje, por sindrom quhet, pra që shfaqet me disa simptoma, që është metabolike. Pra, duket si një diçka ginekologjike, po në fakt është metabolike, është endokrinologjike, që përfshin problemet me insulinën, që përmenda unë më parë, problemet me hormonet mashkullore, dhe çfarë mund të bëhet? E para të ndiqet një protokoll, po themi 8 javor optimalisht, ku të ndryshohet nutricioni, pra mënyra e ushqimit, të ndryshohet lifestyle-i që lidhet me aktivitetin fizik, të futen ato teknika që përmendi Luana, teknikat e reduktimit të stresit, nëpërmjet aplikimit të meditimit, të frymëmarrjeve, Intensive, do me thënë ushtrime me frymëmarrje, të teknika hipnoterapia, është shumë e mirë. Pra, të jetë një përqasje multidimensionale, të cilën me anë të të cilës mund të ndryshohet profili hormonal i një femre. Pastaj, ka suplemente të cilat ndihmojnë jashtë masa. Është zinku, i cili bën shumë mirë për pjesën e akneve. Ka suplemente bimore, siç është për shembull Vitex Agnus Castus, është shumë i përshtatshëm kur kemi probleme me progesteronin e ulët, pra kemi edhe probleme me hormonet mashkullore të larta, edhe progesteronin, i cili është hormon, një nga hormonet kryesore femërore, është i ulët. Bën shumë mirë Vitex. Është inositoli që ndihmon shumë për insulinorezistencën. Është një vitaminë e grupit B, i cili ndihmon në metabolizimin e sheqerit në trupin tonë dhe ky është shumë i mirë. Por natyrisht suplementet duhet merren patjetër me anë duke këshilluar me mjekun, no, asnjëherë me mendjen tonë. Unë bëj sugjerimet e mia dhe pastaj patjetër që vajza apo femra që kanë përpara duhet të konsultohet me mjekun edhe merr Kjo më pëlqen mua tek ty Adia, sepse je jashtëzakonisht shumë reale te kjo dhe unë të përgëzoj, domethënë, edhe pse shumica të gjërave që ti thua unë me të drejtën edhe me ignorancën time nuk e kuptoj dot, po kuptoj diçka, domethënë që është kjo gjithmonë dashamirësia dhe dëshira e mirë që dikush të arrijë diçka dhe që nuk e vë dorën në zjarr kot si këto që e kupton të shërojnë të yshtin me tre lugë sheqer etj etj. Kështu që unë të sugjeroj diçka ti zotëri do ta vazhdosh me dikë për këtë përgëzimet e mia. Edhe tek në vazhdimet në pyetja e fundit nga këto tre njerëzit që u përgjigjen është këshilla për zonjat që janë në që e kanë kaluar menopauzën ose janë në menopauzë, nuk e di tani, si më thënë, që janë fikur lampat. Shiko, lampat nuk para fiken kollaj te femrat, po lampat e hormoneve Llafi femërore. që bie, llafi që bie. Nuk bie ashtu, jo. Shiko, në qoftë se do kishte një këshill që do ta jepja, pa kaluar që mos t'i lodh, se nuk do bëjmë konsulta mjekësore këtu. Në qoftë se do kishte një këshill për femrat në menopauzë, është të fillojnë aktivitetin fizik. Jo ecje. Se më thon hec kaq hapa, bëj aq hapa. Nuk quhet. Unë në eksperiencën time nuk kam parë njeri që duke ecur të ketë balancuar hormonet. Duhen bër aktivitet fizik me pesha. Edhe në shtëpi, siç e thash, me gira. Duke bërë aktivitet fizik me pesha, ndërtimi i muskulit që bëhet aty ndihmon në përshpejtimin e metabolizmit, i cili kur jemi në menopauzë është i ulët. Dhe pastaj duhet të punojmë komplet, por këtë pjesë nuk e ndaj dot në një video të tillë, sepse është shumë duhet shumë bërë e personalizuar, duhet punuar me insulinorezistencën, e cila në menopauzë përkeqësohet natyralisht. Pra në qoftë se ne gjatë kohës së rinit nuk kemi insulinorezistencë, quhet që jemi insulinosensitiv, pra insulina jon hidhet në trupin ton në momentin e duhur, bën funksionin e duhur etj etj. Duke kaluar moshën dhe duke u afruar në menopauzë, kapaciteti i pankreasit ton për të prodhuar insulinë në kohën e duhur, në momentin e duhur, dhe që kjo insulin të shkojë dhe të penetrojë në qelizë dhe të arrijë të, si të themi, të djegë sheqerin që ne kemi ngrënë ndërkohë, është më e kufizuar. Ndaj duhet të punojmë me pjesën e insulinorezistencës. Prandaj atyre nuk ju funksionojnë, po themi, dietat normale që bëhen, sepse pa rregulluar insulinorezistencën, ajo dietë siç i more kilet, siç i humbe kilet do t'i rimarrësh. Miq të dashur, nëse keni të gjitha këto problemet që Adia sapo po përmendi, domethënë shkoni një herë te faqja e Adias, shihni nëse ka diçka që ju pëlqen, edhe nëse është diçka që juve ju mundon, normalisht kontaktoheni siç e dëgjuat edhe pak më përpara, nëse keni qenë të vëmendshëm, nëse s'keni qenë është faji juaj, Adia përgjigjet në momentin e parë që jepet mundësia dhe është volatile, është kështu blitz, domethënë e keni aty edhe normalisht nëse ju duhet ndihma e saj, ajo është për juve aty me të gjithë dëshirën, vullnetin dhe dashamirësinë e saj. Se kam alë se mos më ikën, edhe dua të përmend disa pjesë, që janë tani një çik për mua, ta bëjmë ta kthejmë çik vëmendjen nga unë. Tashi, ne molomenët në gjuhën e popullit, të qa, domethënë ne si meshkuj, gjithë secili ka një partner, ka, më në qoftë se s'ka partner, ka një nën, ka një motër, domethënë e ka diçka. Edhe ndonjëherë, jo rrallë herë, gjendesh përballë situatave, domethënë që ti thjesht ekziston edhe merr frymë dhe e ke fajin për çdo lloj gjëje që ndodh. Po, të E ke vjen parasysh? një shap. Kokës, po. Edhe egoja e, e, ose jo egoja, po në fakt ajo mendja e mashkullit mundohet domethënë që të zgjidhë një problem, thonë që ore vllai, po ça bëra ose çfarë mund të bëj që mos të ndodhin këto. Tani, kemi ndonjë rol ne që ta për ta bërë pak serioze. Kemi rol e para fare edhe në qoftë se kemi çfarë roli është ky? Domethënë çfarë mund të bëjmë ne? Shumë, shumë pyetje e bukur, ëh, shumë shumë pyetje e bukur. Komplimenta për pyetjen. Ë, se e bukur sepse më vuri në mendim, ë. Pra, në qoftë se këto të tjerat unë i di përmendësh edhe nuk kam nevojë të mendohem. Kjo është një pyetje që më vë në mendim. Unë personalisht mendoj që femra kur është në ato ditët e veta ose para ditëve të veta, që quhet, është natyralisht e predispozuar për mos qenë në optimumin e formës dhe të humorit. Kështu që gjë e mirë që mund të bësh është që mos t'i biesh në qafë, domethënë. Që këtu. Ika shtëpia. Jo, mos t'i biesh në qafë në sensin mos ngricesh, që xh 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 xh. Ore në atë të vetën, sepse për 2-3 ditë do kaloj. Dhe pastaj, në qoftë se vëre që në le të themi në ditën e partneres tënde ti vëre që ajo ka nevojë për një çik mbështetje, për të folur, për dashuri, për të ndarë gjëra me partnerin e saj, është mirë që në ato ditë të gjendesh pak më shumë, pra të jesh pak më shumë prezent. Në qoftë se në ditët e tjera, domethënë, edhe mund mos t'i bëj përshtypje fakti që ti nuk është që po merresh aq shumë, në atë ditë bëhesh pak më vulnerabël, më sensitive. Është ajo, domethënë, femrat kur i vjen cikli është kështu, janë si ato macet, e ke parasysh që duhen kokoluar, duhen përkëdhelur, domethënë, ajo lloj ideje. Kështu që në qoftë se keni nerva edhe nuk jeni shumë të lodhur, jeni të mirëpritur që të jepni pak suport emocional. Kështu që bën tani kur të zë do ta heqësh. Luana, ti çfarë mendimi ke për këtë pjesën? Për këtë fazën premenstruale? Ndonjëherë, atëherë, jam shumë dakord me Adjen, Adja flet si profesioniste, por që edhe unë një gjë të tillë mendoj është që partneri në këtë rast po të tregoj pak më i kuptueshëm, më delikat, atëherë do ndihmonte gjithë procesin, se ndonjëherë nuk e di, jo çdo muaj është një lloj, ndonjëherë mund të qellosh ndonjëherë më e ndjeshme se sa herët e tjera. Edhe për këtë arsye po të kesh dikë të kuptueshëm, e cili të pyet në rastin tim, partneri im është interesuar në cilën fazë ndodhem unë të ciklit menstrual dhe në momentin që ndodhem në fazën paramenstruale, është veçanërisht i kujdesshëm, që të komunikoj me mua në një mënyrë të caktuar. Por, ndonjëherë, kur nuk është në dijeni të ndodh ndonjëherë në ajo batuta, kur je me nerva, edhe mos do të vinë ato. Është ajo pyetja dhe aty nervozohesh aq keq sepse të përdoret në një gati si goditje. Domethënë ti ndoshta je e mërzitur ose e shqetësuar, E qetë. dhe ke arsye për t'u revoltuar për diçka dhe të përdoret si argument, mos është ky reagimi jot kaq ekstrem sepse ndodhesh përpara menstruacioneve? Shiko, Më ndodh unë nuk një herë mendoj kjo. se është gjithmonë. Shiko, mos t'ja vëm fajin të gjithëve. Unë mendoj se siç e kam bërë edhe unë disa herë, edhe shumica e bëjnë vetëm që të sigurohen. E ke parasysh që nëse që siç e tham që duhet të jem pak më të vëmendshëm dhe pak më të butë, edhe pap ç'a bën ti është backdoor protection, thjesht sigurohesh një që dale që nëse është diçka sensitive, e në qoftë se është kjo gjëja, në qoftë se kjo gjëja po ndodh, atëherë unë duhet të tregohem pak më i butë, e kupton? Pavarësisht se sa toksike apo sa e shëndetshme është kjo, kjo është një pyetje tjetër, pastaj mund ta diskutojmë kjo, mund ta diskutojmë një episod të gjithë për këtë pjesë. Po unë do të ndaj diçka nga vetja, domethënë normalisht sepse edhe un kam një nën, edhe un kam një partner edhe pavarësisht tyre maçollëqeve, domethënë gjithë duam të dukemi jo të fortë, jo çuna, jo burra kështu po. Po, tani o do ta mbash qysh e ke ose rri vetë vëlla, kështu që doni s'doni, duhet ulur koka, duhet maturuar, unë njifem, domethënë nga shoqëria, nga familja ime që kam temprin e keq, që jam i padurueshëm e të tjerë, por që duke provuar nga dy perspektiva të ndryshme, kam vënë re që është një tjetër nivel pjekurie, domethënë nëse e merr pak nga vetja jote, se nuk të kushton ndonjë gjë, se nuk të mbaroi dita, domethënë se. I kushtove pak më shumë rëndësi. Okej, unë e kuptoj të gjithë djemve dhe burrave kuptoj që jo gjithmonë gjërat janë interesante, po thjesht dëgjoj plak. E ke parasysh duke është duhet të jesh aty se edhe ti si edhe unë nuk kemi gjatë gjithë kohës interesante dhe ne prap dëgjojmë, kështu që duhet të jetë support. reciproke. Me thënë, rëndësi ka që të ndihet një lloj supporti, pastaj nuk është ta thënë që të rrish atje 2 orë duke marrë me të mira, por me thonë, minimalisht mos i bjerë në qafë njërë, domethënë kjo është kështu, minimumi. Pastaj, nëse do të upgrade-ësh, shto këto që tha Luana. Ta bëj një pyetje para se të lëvizim nga kjo tema, çfarë mund të bëjmë në mënyrë të tillë, disa këshilla ndoshta të përgjithshme për ta ndjerë më pak këtë moodiness, këtë ndryshimin e humorit gjatë në momentin para menstruacionit. Ah, po. Kam një super këshill, e kuptova. E kuptova. Ha çokoladë të zezë. Okej. Ka më këshill të mirë se kjo? Jo, në fakt ajo është çokoladë ime Çokoladë e preferuar, zezë kështu që përmban shumë magnez. Po, përmban shumë magnez ose kakao, ato farat e hidhura të kakaos, po ato janë optimumi pastaj, që përmbajnë shumë magnez, edhe magnezi dhe vitamina B6 japin një stabilizim të humorit përpara ciklit. Faleminderit. Kështu që lëjini milkat dhe këto gjërat e tjera që janë sheqer gjatë gjithë kohës, edhe unë gjithmonë e kam pasur qejf çokoladën e zezë. Gjithsesi unë kam një lloj metabolizmi shumë të çuditshëm si i madh, pavarësisht se edhe unë kam vënë pak kile këto kohët e fundit, po që kemi një lloj metabolizmi, domethënë që ha dreqë shejtan edhe nuk shton. Unë jam në sfidë me veten time për të shtuar kile dhe mezi po ja arrij qëllimit. Edhe në qoftë se unë mendoj se është si me shumë gjëra të tjera, edhe çokoladata e zezë e kam dëgjuar shpesh edhe në biseda me miqtë e mi që është diçka që plako nuk është aq e shijshme, edhe jam i bindur që është thjesht duhet ta mësosh atë paletën Po, të e mësosh shijen, po. gjuhës tënde, sepse në momentin kur ti e ke provuar disa herë rresht, domethënë dhe e ke ndjerë vërtet shijen e çokoladës, atëherë ajo çokoladata me sheqer nuk ka për të pëlqyer asnjëherë më. E vërtet. Është njësoj si, e di si është kjo? Fiks për shembull, për shqiptarët është si kafja, domethënë e pi me sheqer, kur mësohesh pastaj pa sheqer, unë tani po të pi kafe me sheqer, më bihet fik direkt, domethënë nuk më përzihet. Fiks. Është shumë e keqe domethënë. Unë i kam shpallur edhe luftë sheqerit vet. Kemi unë po bëj një 2 javë tash që kështu bukë edhe gjëra zero, se e kam vënë re që më bëjnë shumë për gjumësh, më fryn, edhe kështu gjëra të tjera, edhe e dim ne si shqiptarë e kemi çik të pamundur domethënë të koncipojmë si mund të ketë një vakt robi pa bukë, po që bën vaki. Si gjithë E bota vërtet. tjetër nuk janë budallënj, domethënë që e bëjnë, kështu që Fiks. gjithë secili duhet të shohë atë çfarë funksionon për veten e tyre. Unë jam tek karnivora, aty ndjehem më perfekt, po do shumë punë, kështu që Për meshkujt dieta karnivore dhe keto, pra ketogjenike është shumë e përshtatshme. Shumë. Edhe aktiviteti fizik. Edhe unë Po, do të ndaj diçka patjetër. me meshkuj që po e dëgjojnë këtë, nëse se kanë mbyllur deri tash, se po flisim për periodat, është që siç e tham atë për pjesën për përpara, për të gjitha vajzat dhe gratë për shembull që s'kan kohë ose nuk e kanë prioritet të parë, domethënë, është një pjesë e meshkujve shqiptar që ne e diskutojmë dhe e bëjmë edhe meme gjatë gjithë kohës, që vajzat janë peri të bukura, kurse meshkujt jo në formën e tyre më të mirë, le të themi. Është thjesht çështje prioritetesh plak e ke parasysh, duhet të hiq një gjë tjetër, mos bëj diçka që do bëje, bëj diçka. Unë jam fajtori numër 1 për këtë, edhe unë e them hapur që jam fajtori numër 1 që nuk i kushtoj shumë rëndësi vetes time, jam koshient për këtë dhe mundohem aktivisht ta ndryshoj, kështu që sa më përpara të vija i realizimi në kokë që diçka nuk është në rregull, aq më përpara do fillojnë ndryshimet, domethënë. Luana, ke ndonjë gjë tjetër? Të ka ngelur ndonjë gjë tjetër në mendje? Kisha diçka, edhe po që lidhej, nuk e mbaj mend çfarë pyetje u bë, po më shumë me, apo lidhet me këtë ignorancë ndoshta, edhe të paditurinë për tema të caktuara të njerëzve që jetojnë në Shqipëri, si femra, si meshkuj, edhe unë desha në fakt të përmendja që shpesh tema të caktuara që i përkasin seksit, ose shëndetit të femrave, organeve femërore, Janë tema të cilat nuk duhen prekur, dhe sidomos kur je në ambiente me meshkuj, sepse shtrembërohen fytyra, qëllon shpesh, nuk e di, unë jam rritur në një formë caktuar, shumë interesante, madje diskutimin e parë në lidhje me menstruacionin e kam bërë me babin, kur kam qenë nuk e di sa vjeç. Është personi i parë që në mënyrë shkencore më shpjegoi se si funksionon gjërat. Po. Kështu që jam mësuar në një mënyrë caktuar. Po qëllon shpesh në bëj edhe krahasimin në kohën kur i kam jetuar për shembull në Itali ose në Gjermani dhe në kohën që jetoj në Shqipëri, në qoftë se thua dikujt, dikujt nuk ndihem mirë sepse jam kam menstruacionet është ëh, po kush ishte nevoja që të ma thoje, pse do ta ndaje me mua këtë informacion? Njerëz të cilët janë të afërt ose nuk nuk po ndaloj një njeri në rrugë t'i them gjërat e mia personale. Ndërkohë që pra. një reagim të tillë nuk e kam pasur. Ai do ishte problem, në qoftë se ndalon njeri në rrugë do ishte problem me vete, kështu që. Ndërkohë që këtë problem nuk e kam pasur për shembull në kohën kur kam jetuar në vende të tjera jashtë Shqipërisë, po këtu ndodh shumë shpesh. Domethënë që është ajo fjala perioda është sikur u ngjithet mishi njerëzve dhe u bu bu ç'na the, ç'është ajo gjëja që the, perioda. Dhe e fundit fare dhe do ta mbyll, për herë të po, parë më qëlloi është ndaluar, po. Po, më qëlloi në një emision televiziv që parë se Buçi e di që unë shoh ndonjëherë dhe budalliqe në në TV. Edhe është një emision vallëzimi në Top Channel. dhe për herë të parë një personazh të cilin unë nuk e kam qejf, e nuk kam simpati, uh, po tha, nuk ndihesha mirë, tha nuk kërceva mirë se isha me perioda. Dhe të gjithë, uo, mos e thuaj, a kupton, ishte një, sikur çfarë tha e shkreta. Edhe, po, edhe u përpoqën që ta mbulonin, ta rregullonin, se ajo gjë e natyrshme, natyrale, ta gjysma e popullsisë botërore e kalon këtë gjë, nuk jo, e di. Jo, domethënë mua më habit që mbulojnë këtë lloj gjëje dhe pastaj shikojnë këtë ishullin e çfarë është kjo gjëja që dalin të gjithë të zhveshur edhe kamera nga poshtë nga lart, domethënë, ama këtë që është e natyrshme dhe nga e cila vijnë edhe gjëra shumë hyjnore, siç është lindja e një fëmije, uh, a, këtë ta kamuflojmë. Pastaj këto që janë të tjerat, këto i marketojmë, uh, i mundësisht i idealizojmë që të gjithë adoleshentët të, të, të jenë ashtu, e me radhë. Domethënë, këtu është, është absurditeti i, i shqiptarëve, po nuk po hapim këtë temë. Fatkeqësisht, fatkeqësisht jemi, e, unë ka qenë një nga monologët e, e monologu im i dytë, pavarësisht se është në në një nivel brutal normalisht, sepse është i dyti, unë nuk dija se si, por që mendoj që gjithsesi mesazhi atje ka qenë thelbësor. Monologu im i dytë ka qenë uh, sfungjeri dhe jam i bindur që ne si shoqëri jemi akoma në atë fazën e sfungjerit, që marrim gjithmonë pisllëkun dhe gjërat më të padobishme e, nga jashtë edhe i marrim antivlerat i konsiderojmë si vlera, si meshkuj, si femra, si baba, si nën, si beqar, si të gjithë, domethënë po. ma ha mendja se do dojë edhe kjo pa kohën e vet, por rreziku është shumë i madh që të futemi në një Teufelsküche që i thonë gjermanët, është një, një rreth vicioz, domethënë që nuk del dot më sepse duhet të jesh gjithmonë do të jesh më trendi, gjithmonë është dikush më shumë trendi se ty, gjithmonë është dikush më i zbuluar se ty, gjithmonë i ka muskujt dikush më të mëdhenj, gjithmonë e ka gjoksin dikush më të madh. E ke parasysh edhe është kjo gjëja që mua mua më dëmton keq fare, për shembull edhe më dëmton, mua s'më dëmton se s'më prek fare, po që më bezdis e, si gjë sepse kapaciteti edhe ajo çka është një njeri për shembull nga sidomos nga këto afeksionet e mia ë le të themi psikologjike, filozofike, wannabe, domethënë amatoreske, është shumë herë më shumë njeriu se sa se sa vetëm ato gjëra dhe më duket vërtet sikur e klasifikon kështu si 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 gjedh, si si lop, si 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 pula domethënë që okay, është e shëndetshme, ka forma, është mirë, haj, ciao. Edhe të gjithë atë 80% tjetër domethënë e e e hedhin jashtë dritares. Kjo është shumë fatkeqësi, kështu që njerëz lexoni, lexoni atë librin që thamë përpara. Ndiqni Adin, ndiqni dhe dhe kompetentet që kanë bërë ca kështu si tip mungesash, le të themi. Po, po, do Por që do fillojnë do do fillojnë përsëri tash sepse kanë filluar dhe këto kanë filluar dhe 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 emisionet e reja, kështu që gocat i kemi flak për pak për të analizuar. Unë nga ana ime i konsumova pikat më të rëndësishme, në qoftë se juve keni diçka që jua do zemra, e keni fjala është për juve. Po, unë jo, besoj edhe unë i ndava ato që doja të ndaja, po të futemi në këto tema që prekëm tani në fund, kam idenë që duhet një podcast i ri, kështu që uh, nuk nuk do nuk do vazhdoj të të vijoj, ndaj totalisht të njëjtin mendim me me ty dhe me Luanën, që duhet të jemi. pak më shumë të hapur ndaj gjërave që janë të natyrës, ndaj gjërave që janë të pastra, ndaj gjërave që nuk janë të stisura, nuk janë artificiale, nuk janë Botox and Company, nuk janë thonj me xhel nga kaq. Unë kam qenë gjithmonë dhe jam shumë pro natyrës. Thoshte Anna Magnani e famshmja, non toglietemi le rughe, ci ho messo una vita a farli, me thënë mos më hiqni rrudhat, se më është dashur një jetë për t'i bërë. Kështu që me këtë do doja ta mbyllja, domethënë, ku ka si natyrshmja, të natyrshmja tregon eksperiencën tënde, tregon që ke jetuar, tregon që ke jetuar bukur, ke qarë, ke qeshur, nuk ka pse t'i marrim gjërat edhe t'i stisim, t'i çojmë drejt një artificiale të shëmtuar në fund fare, vetëm sepse është copy paste i një imazhi të stajuar nga dikush pervers që i ka pëlqyer në një moment të caktuar që femra mos jetë unike, por të jetë copy paste me mollza, me buzë, me gjoks dhe kaq. Ndërkohë që jeni femra përtej çifti kësaj gjëje. perfekt. Një gjë të tillë e kemi cekur dhe me Andin në episodin e fundit që bëm, domethënë, për sa i përket meshkujve, domethënë që ju përputheni si ato jigsaw puzzle së bashku, kështu që Luana? Faleminderit. Që për të shtuar, sidomos me qenë se ishte kaq i vështirë komunikimi se ju jam mbivendosur 20 herë, domethënë ju flisnit, unë ju flisja sipër, nuk e di sa sekonda me vonesë jam, kështu që unë them ta lë me kaq për sot. Dhe ishte një kënaqësi shumë e madhe që të komunikoja me ju të dy. Spektakolare. Kënaqësi Ju edhe për njerëz që e shihni këtë episodin, të dini që episodi është ngarkuar në fillim në Patreon dhe në YouTube membership, ku ju mund të bëheni pjesë vetëm në kliket që i keni në description poshtë kudo që jeni. Më e rëndësishmja mbetet edhe vazhdon edhe do vazhdoj të mbetet që juve të komentoni, të jepni mendimet tuaja, të bëni pyetjet tuaja nëse doni, të jepni një lloj kritike nëse keni, domethënë edhe ta shpërndani me ku dëgjon, me atë shoku që ke përballë, me çunin e tezës, me hallën, I don't know. Gjithsecili e ka dikë që ky informacion do ishte i vlefshëm për të, edhe faleminderit që mbijetua deri në fund. Adja, ishte vërtet një kënaqësi jashtëzakonisht e madhe. Unë mësova shumë gjëra sot. Edhe ju sugjeroj të gjithëve, domethënë që do të ndjekin gjithë materialin tënd që mjalt dhe hën hormonet të lumtura në Instagram, pasi ju e dini tashmë që Instagrami është platforma ime e preferuar. Je në platforma të tjera, Adja? Jo, jam prezente, por nuk jam aktive. Domethënë, le të themi platformë kryesore kam Instagramin. Në rregull, kështu që Instagram tash gjithsecili e ka në këto, kemi arritur deri atje që gjithsecili e ka, kështu që shkoni atje, ndiqni ato tuat, siç e thën, ka goxha informacione falas, ka shumë informacione domethënë që mund t'i përdorësh vetëm po ta dëgjosh edhe mos reagoni si kafshë, qysh reagoni ndonjëherë te vizat e bucit, dëgjoje një herë deri në fund se çfarë është mesazhi, analizoje një herë, edhe pastaj shife që të përshtatet apo jo dhe provoje, se po nuk e provove, duhet të jesh pak fëmijë, duhet të provosh gjëra gjatë gjithë kohës derisa të gjesh atë që të përshtatet ty. Dhe ne këtu e mbyllim këtë regjistrim, bashkë miru pafshim dhe miru dëgjofshim herën tjetër, natën e mirë, ose ditën e mirë, ose mëngjesin e mirë, varet kur po e dëgjoni këtë gjën, edhe ja kalofshi shumë bukur, edhe mbajeni hormonet e lumtura. Ciao, ciao, fantastik. Paçim. Ciao. Buçim në bu, Po se mbajmë. C H, C H I. Bu, C H I. Ne, po, po.